Vallahi, a po do drejt me të kallzue. Pasha qëtë shpyrt që nashta s'më za sahati. Për reja që i kam pesë une. Pesë i kam. E me një që taj ku me që më kanë donë që një muj gjoli madhë. O, zot i madh, dashamirëve që t'javë. O, zot i madh, dashamirë, shka janë, shka i kam farefis që t'javë rejat e mija. Po dhe qysh ti kish gjem, ti ki reja, oj motër. Elhamdulillah, elhamdulillah, me nipa, me mesa, valla, bila, më nerujt, sukur me konën, pale shka. Shumë! Se unë e kallzoj drejt, se di me dhonë lak. Po i motër i vallaj, po drejt, po të tham, vjehrrat na i kanë fajet. Pse? Të di pse? Se folin, përzihen, sot nuk po do kërkush me ju përzi. Ato kujtojnë sikur këtë një herë që kanë hjek vetë, me hjek edhe atë e sotit, po s'ja për mu zoti kërkujna me hjek sikur atëherë. Atëherë kena pre dru me sakicë, kena mush ujë me kofe, sot çka një e mire ka, në bi. Oj motër, po dikush po hin punë, dikush s'pe di se bash mirë. Po s'dojnë me nejtë me vjehrri për shembull. O po s'dojnë oj motër me nejtë, ma mirë vetë po kanë qef. Atë mijat nëse jam odhëm ka nejtë 27 vjet me mu. E madhja më ka dohën që tre muj. Po mërzite kur i dojtë e djemt? Po ty bistik fostra, këlla sikur më pas dalë për gjithmonë prej shpije. Qa që mërzit shumë. Shumë, po shyqyri s'pe do më mërzit hiç. Se shyqyri më ka bo gjithë njeri. Se 24 vjet që kam shyqyri. Boll kshyrin, po s'mujnë, s'po ma hekin. Dy nga djemtë e saj kanë emigruar në perëndim, e kjo po e mërzit së tepërmi. Mirëpo nuk po mungojnë as vizitat e saj te djali në Gjermani, por mërzinë Zyrija e heq me mysafirët që i vijnë për vizitë, teksa thotë se vizitat janë rralluar në krahasim me të kaluarën. Po, e kam të voglin, 24 vjet i ka, e kam në Gjermani, Ai shkon qështu valla, tre muj më tre muj, se pasoqin e ka Maqedonisë. Qysh i erdh puna djalit me shku jashtë? Po, edhe që më pasoshin, e një dashamirë me djalin e madh, janë konë shok, i në redimës, e murë. A u mërzite? Po, hala mërzitna se të shkon, mërzitna shumë. Edhe djalin e pest, ai më ka shku me thmije me ketë, ka shku në që një muj. Në Itali ai më ka shku. Pse? Ai ja boni letra fëmijëve edhe i mu, fëmijën, ka me shpia thot. Bile dhe venin, bile vallahi, po kom për të. Pes djem e çikë s'ka hiç, që ka marrë me gru e me... Atë... A mërzit fort a? Fort ju mërzit, fort për mërzit na. Kur pja lëshoj synë shpijës, bile vallah trupi po më lëshon. Se veç a kejt në duket, kejt janë nona, kejt mërzitën, unë veç a kejt se s'po punoj e motër, kurgjo s'muj me punu të në.